rregullt e saj. Liderat e vendeve të Ballkanit Perëndimor u bën bashk në Shkup të Maqedonisë së Veriut për të diskutuar të ardhmen e këtyre vendeve në kuadër të procesit të Bërdobriunit. Në një tryezë ulën edhe presidentja e Kosovës Vjosa Osmani e presidenti serb Aleksandar Vučić. Në fjalën e saj e para e shtetit, theksoi se është me rëndësi që Kosova të ecë përpara edhe me statusin e vendit kandidat në BE, në përputhje me zotimin e BE-s për perspektivë antarësimi për të gjitha shtetet e Ballkanit Perëndimor. Kosova është një partner i besueshëm, një fqinë i mirë dhe një partner që punon shumë. Prandaj, mundësia për një lëvizshmëri më të madhe të qytetarëve tanë në zonën Schengen është gjithashtu një mundësi e madhe për t'u vërtetuar këtë të gjithëve në BE. Sipas njoftimit të presidencës, Osmani ka përmendur edhe përparimin në indekset ndërkombëtare që kanë të bëjnë me luftimin e krimit dhe korrupsionit, të drejtat e njeriut dhe fushën e teknologjisë informative. Në kuadër të këtij samiti, Osmani zhvilloi takim edhe me homolog të tjerë të vendeve fqinj. Gjatë një takimi me presidentin e Maqedonisë së Veriut, Stevo Pentarovski, Osmani ka thënë se dy vendet kanë vizion të përbashkët. Osmani në këtë takim rikonfirmoi përkushtimin për vazhdimin e marrëdhënieve të shkëlqyeshme e të qëndrueshme me Maqedoninë e Veriut dhe potencoi se të dy shtetet kanë vizion të përbashkët për një Ballkan Perëndimor stabil dhe të integruar në strukturat euroatlantike. E para e shtetit, takim bilateral ka zhvilluar edhe me homologun e saj kroat, Zoran Milanović, me të cilin diskutuan për situatën në veri të Kosovës. Kosova është një partner i besueshëm, një fqinj i mirë dhe një partner që punon shumë. Prandaj mundësia për një lëvizshmëri më të madhe të qytetarëve ta në zonën Schengen është gjithashtu një mundësi e madhe për t'u vërtetuar këtë të gjithëve në BE. Takimi i Bërdobriunit është ngjarje vjetore në të cilën takohen presidentët e 6 shteteve të Ballkanit Perëndimor, si dhe të Slovenisë dhe Kroacisë, e ku fokusi kryesor është në procesin e zgjerimit të Bashkimit Evropian dhe antarësimin e rajonit në BE.